Ministri i Brendshëm u shfaq mbrëm para publikut, ndërkohë që Shqipëria është sot më e pasigurt se asnjëherë më parë. Bilanci të rënduar të krimeve, grabitjeve e Tritolit, ministri i shtroi edhe një seri gënjeshtrash skandaloze. Gënjeu kur tha se Shqipëria është më e sigurt, kur siguri kanë vetëm kriminalët dhe kur grabitjet, vjedhjet, rëmbimet po bëjnë kërdin. Gënjeu kur tha se nuk ka lidhje me Emiliano Shullazin. Fsheu të vërtetën për aksionin e fabrikës kokainës dhe lidhjet e tyre me qeveritarët, duke mashtruar për aksionet e përbashkëta me partnerët ndërkombëtar. Është e qartë si drita e diellit në progres raportin e Bashkimit Evropian dhe atë të Departamentit Shtetit se këto aksione janë sot më të pakta se më parë. Nuk ju përgjigj pyetjes për të inkriminuarit që janë emëruar në policinë e shtetit dhe për numëruesit e votave të Partisë Socialiste që drejtojnë sot policinë. Gënjeu publikisht kur tha se ai pas ka antarësuar Shqipërinë me drejtat plota në Europol. Gënjeshtër me bisht, thot populli. Antar me drejtat plota në Europol janë vetëm vendet antare të Bashkimit Evropian. Mes fantazis dhe mashtrimit për gjatë 3 orëve intervist, kjo ishte e pavërteta më lapidare e Tahirit, antarësimi Shqipërisë në Europol për ati vetë. Tahiri përsëriti shpesh një shpreje, se ai mban përgjegjësi për atë që thot, por mashtroi publikisht me deklaratat rreme. Kjo shkallë mashtrimi tregon se për Tahirin dhe qeverin, kjo është kthyer në normë, dhe ata janë tashmë tërsisht të pabesueshëm. Nëse i ka mbetur pak dinjitet, le ta nis duke mbajtur përgjegjësi për gënjeshtrën e Europolit. Të mbash përgjegjësi do të thotë të japësh dorëheqjen. Partia Demokratike i kërkon ministrit ta mbajë dhe ta ushtrojë këtë përgjegjësi. Kjo është mjaftueshme, besojmë, për Edi Ramën që ta largojë ministrin nga detyra kur ai gënjen publikisht dhe nuk mban përgjegjësi për ato që thotë.